Kanë dalë përpara gjykatës këtë të martë administratori dhe inxhinieri i firmës Drikons, të cilët u arrestuan pasi dyshohet se i dhanë 330.000 lekë sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë për një tender. Për shkak të moshës së thyer, Vladimir Topi u la në arrest shtëpie, ndërsa inxhinieri Silvi Shehi u la në qeli. Kompania e Topit u shpall fituese pasi i dha 330.000 lekë Joana Duros në mënyrë që të siguronte tenderin. Ndërkohë, një ditë më parë, gjykata la në burg zyrtaren e Ministrisë së Shëndetësisë. E njëjta mas sigurie u caktua edhe për vartësen e saj, Laura Shteto.